Vëlla Gresa, iki çika bëj porosi atje. O brazer, di si funksionon. Qofse shko ti 10 herë me e bo me çu kafe, okay, je legend, po nëse unë ta bëj herë, ti ma bëj herë. Tash kjo kur ja qifsha ro. Jam unë ti. Ti je çun me emër, ti je çun me emër. Edhe më thuti tani o faje, i ke vëlla thënë çike ti ka ma të burr. Na bi çik porosia, kupton se s'pa shohim. E çka jo tani ti, për çaj të morti mu, për varikars për me mul, me tregu se ke TikTokerin e maj për varikars. Pa ja, po pa ashtu nuk besoj se Jo, ashtu po ashtu ja bëjmë Tiranë. Ato që e majnë, unë pajnë për shashat, je, po s'po del na njëri ta maj për sipër. Unë e di se maj për varikars, se nuk e majnë për çun taman atë. Se s'del na njëri me thonë, o vlla, e maj unë për sipër, fila në Europë, e kena hale bie po ta majti. A di ku du vllajn dat? Unë e di sa të e maj për varikars, nuk e man një për burrët tjera, ajo varikaris nuk ka gjona mjet, o plak. Ai shalqin ka pas shit, vellat e hek me çame. Ai do kuptu vllai, no ai s'ka qytje e shpu dhe rradhit jo një zbiba, e di që njeroj, shkoj komisariat i boni denoncim, e bo me marrëveshje, mos me nxjerr video me drejt denoncimin. Po se të gjithë janë zonë, të gjithë janë zonë. Po mirë, dakor, po e rradhit jo një zbiba, ai s'ka çë me fol për Pukjan. Jo, po kam shaj plodit, kam shaj typ se s'po boni. Po Pukjan, të vllai, ti je Pukjan, unë jam Dibran, po ne s'përfaqësojmë as Pukën as Dibran. Po pra, po Dibran ja ka qi, ai Pukjan ja ka qi robier aty, po di qi në rob prapë nuk i dihet jetës. A kupton ai ka kujtos do rri gjithmonë në Shqipëri ke komisariati ku rrin. Ka me dalë, a kupton se nuk i dihet jetës ka mu mbyll TikTok. Muhabeti është se Ore për kokë familjes, ore me rob shtëpie ka thënë njëri shok. Pastaj ti e di vetë o fire. Po të keqen vllai ka. Edhe i gjot keqe që ke shajt fëmijën e atij metit. Mos e bërë. Po mirë, pse futi blok mua jo vlla? Ore vlla, 1 milion arsye çka ka bo, po fëmia nuk prek. Po mirë, okay, po na gabim aty. Po pse më fut blok mua? Jo, unë këto gjona që kam ti më mirë ti them si rob vlla, se për aq sa kena net, besoj se duhet me t'i thonë. A se sa është i burrej, po vari ka, thotë s'ka faj fëmia sa i bëll shima është e burrë. Po, ja, se kena me me plak jam pjellë rob. Çka kemi me? Po me qen po le shumë, po le ronda, unë ja kish botrën. Unë me pas shoku, me pas lek. Unë me pas plek që ka Met Hyseni, o plak, o ta ngjej sekond këtu. Me pas plek që ka i Met Hyseni, kisha bo 50 si pjellnoni, kisha prit atë noizin aty ku vjen me 30 vjet, ja kisha radhje. A kupton edhe kisha ikë në burg, po ai s'ka sedër o plak. Ai s'ka zemra sedër. Më tërgo mu Met Hyseni në Këto gjona i bëjmë ne që s'kena qa me hum. Po pra. Kupton. Po, jo, kem qa me hum, o plak. E di, po Meti është milioner, o shok, do prishi jetën Meti. A qa do prishi jetën, po s'ka zemër, o bisha. Nuk ka zemër, o burr, po ha të shikot. Veç rri i qetë, o vllai, për mendimin tim rri i qetë se nuk të shko, vllai, me dal nga vetja. O the Godfather, të të zotë. Ma i ka bërë se s'kan zemër, o pish. Na ke dhonë ujë me krip mron, po s'ka gjë. Po boshe me dënime është një shoku jonë këtu. Kush do ujë me krip? Po, që me dënime, unë me Klevisi, me Fabio Lalën. A, ma shumë mirë. Ma mirë është të qetë me pak audiencë, mos qatë karmi miljetë. Edhe ma shumë gifte fitoni. Jo, ma audiencë kishim nga 1500 veta ne, valla, ishim më të famshit më ne. Po, se s'kam qenë unë aksion, pra ne. I kryet zoti, vetë rri qetë, po mos dit nga vetja. I kryet zoti. O vlla, gjë një sekond, jam futur, o vlla, gjë një sekond, se kam bërë një punë vlla 14 buk me ca dursak, kam dal minus të olci, ata qëra që më prezantove ti vlla, më dolën blof në atë muhabetin, e kupton? Vajtëm tek në Marbella. Qa do bëhet tani për atë muhabetin, o? Po, pa, mirë që erdhe baba, to lekët e mia, e tu mi dhonë vlla se e ke O vlla, unë kam një, o vlla, gjë një sekond vlla. Ti e di shumë mirë muhabetin, ti e ka parë, o vlla. C'est pas idéal pour le peuple, on va I ke kalu të gjitha limitet baba. Vlla i la një ka parë dhe më vdes si ndër për zot. O gjatë thot ku je, o goku. Baba, legjend. O E, po goku qa, s'ja keni dhënë akoma lekët njëri tjetrit. Prap, ku je? S'ja keni dhënë akoma lekët njëri tjetrit. Jo, re, vlla. Corrompu du monde. I kam në aca, më ka dhe ca, o vlla. Më vdes si ndër. Kështu shkon gjithmonë me shokun, mi ket i kam. Po s'ka që i shkrem të puna tjetër, nuk ka problem. Olsi, Mais chez nous, maintenant, tant qu'ils n'ont pas en Europe, ils ont 26 ans par an, mais ils passent deux fois par année en Dhe ja vacances. çoj synës direkt adresën, mirë. Të më vdes si ndër, për zot. Ils vivent bien. S'po gjej dot numrin ta kam marrë me regjistrim. Le salaire moyen, c'est Ok. O vlla, ju afshiva numrin të dyve. Kam marrë me regjistrim Ju të afshiva bjeshkit me numrin, tre po nuk e numra. mbani i mend, më vdes si ndër. Jo llafe, jo intriga, ja çfarë. Qa janë këto vlla, nuk më del numri jot. Qa janë këto Jo, intriga? jo, po ka shkujt me dy numra, ky edhe i numër Një e tjetër ka ka marrë pas me suedez, regjistrim. një zvicerian, po. O vlla, shënoje numrin e fundit që kishe. Është gjithmonë numri i fundit, të kam vlla, mos bëjnë ato gabime vlla im. Ja shif sharop, qa janë këto gjëra? Pas commercial. Babi, po ku je? O djali, parkoj çika të smartin, çika ndaj djatha se po vinë çuna të majta, zë të keq vlla. Ja dhe çunat e Niklës live, tu tu na pa çunat e Niklës live. Bravo, ja dhe Olsi aty me 1500 lekë, e ke parasysh? Ka ardhë I kam, Boba, njoni nga Boba Ils ont të fait la même mes chose. hein. Niklës. Bien sûr, et des- Oh, Thuj sylës, thuj sylës tani sa thuj. O syl tani se adresën. ti. Olsi, po Falem më me. mirë, o E, vlla, thuj na futën ja dy tre çokollata thuj shok zviceriane. Po, çokollata do t'i blejmë disa. O vlla, bë ma dhe mua një iPhone 17 a Çokollata dhuratë. taman o shok, jo çokollata droge. Bravo, ajo që more në që Jo, more në çokollata Marok, tamam, që ishin themi. bërë. Çokollata Zvicre vllai, taman. Ajo që morëm në Marok, o vlla. Që ka Bre, Çokoladë lind. Çokollat lindo vlla, ma të shtrenjtën. O vlla, ajo ishte super çokoladë, më vdes si ndër. Se ka Çokoladë, çokoladë iç mos tani me 60 gram THC vlla. Chocolat, marmelade. 60% të C ka kjo çokollata. Ajo bën 28.000 euro kilja vlla, nuk e marrim dot. Tezën për ty. Zoti Çela. Zoti Çela. Ore Nazar Sofaqeçiu. O, na vlla. Tanin e ka fshuar, na rrafën vjen Vlla, i di çik tepër, i di çik tepër salskosi o Nazar. Më i fituari doli ti Nazar. unë Dola grop fare. Do t'i japun gjysmë aty, do t'i japun i 100 aty. Tonën do t'jap i 100 që e Oh, meriton, do ta gjigant. sjell në emër ta. O Flori. I thon bëri fala baba i tri. Po Kledis, a ke pi ujë Kledis shumë natën? Jo e gjitha do ujë, pi ujë, bëj surën, pi ujë, bëj surën, pi ujë, bëj surën. Po, po, Edhe pi unë ujë. kam qirë, da. Pi bir bëj sur, pi bir bëj sur. Jo, jo, kena lujt bro me gota me ujë me Me dënim kripë. bro, valla. Jo, a? Me ujë me kripe. Po ju si jeni smurë vlla që pini O baba, isha atë smartin e vlla se na ke zonë Vlla, veni po atë këtu. po bëja, po më ka dalë një Nissan Micra para, të kam vlla 2 minuta së ta heq. O djali, me atë pa paqim. Se më na kërvish pasqyrat. Mais, mais on peut pas le mettre dans les chambres à chanter. Ah, lui, il est en famille aussi. Là. Il va- Ja, do ikim tani. E do t'jem, na. Gjazu, gjire, baba. Po Kleviso, po ku shumë e fitoj? Po qa, fituam dhe ne lojra, po muhabeti ishte i lash prap lekët unë. Që fitova? I odhe njerëzve? Asnjë nuk e priste te Barcelona, e di vllai. Pas Filloi këtë alaverja. Shi kosi qesh Olsi. Olsi mos bëj Filloi çika këtë të kam alaver. vlla, e, o. E, po ti baba, rri mirë baba. Të kam vlla, mos bëj intriga, për zotin. Ore baba, shi babajt, u gjithë 500 pikëshin, ne, Ai hajde, hajde, kisha të i kam lamë vlla, do t'i ndaja gjysmë për gjysmë, po isha në aty, për O zotin. çuna i respektoj me satelitin, lidhen atë direkt me papën. Po, shko që ka bërë ai vlla, mu si Goku Super Saiyan, kur ishte te Rekajua. Është e përzime, kupton? Ky Jo, po Frozeni, sa, sa të bën ajo kurora. Më Me kthe këtu. Kurora. Po baba, o baba, hy në Instagram, unë shoh videot e para. Po vlla, bëj të falatik Do shumë, bëj i thoj live. ati për atë muhabetet, kat me të buk. I bëhet me atë Do çmim, bëj apo live, jo? janë që. Gjo, gjo, ku shoh videot para 3 vjetëve, çdo lloj live, çdo lloj foto me parë. Sa gjak, to ti gjë, gjë, gjë. Jo, ta Është pika më, ish shara për pyet. Ëh. Direkt lidhje me Papa Franceskon, pra ne e kam vonë këtë. Ka vdek Lumati dhe unë kisha lidhje atëherë, ai na legalizoi bëri, për zotin. Atëherë Olsi i tha papës. O papa i tha, i tha dhe papa, ore Olsi i tha, qa familje. Taki, takim neutral, takim neutral. Aty u prezantuan, e mban mend. O djali i parkoi çik. O djali i merri O, çik baba, ato. lidhu me maskun. Sallat. Të Baba i kam vlla. gati, baba i ndezur. Garantoj, O vlla, do të lidhet na njeri me Elon Musk. 48 orë në honje me që ta gjejnë. Olsi e bëri atë lidhjen e fortë atëre, po dështuan lekët. Patoni. O gjigant ore të keqe. Kjo është Tony, Tony Montana. Tony Montana. Parisi, ue, boshnjak. Wo, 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 dora Është jo, dora boshnjak. jo. Qa spi vllaj? Qa spi është çuni mirë. Boshnjakët i kena shok. Ai pia si do vlla. Ai pia. Ka me qik Olsin, e, Olsi ora. Na Është i trego tjetër qik- botë. Ka Ka ik me tjetër qik Olsin, vlla, po bën një muhabet, bën një punë. Ore, o djali. Vlla, vajti ai çuni atje me ato papaj që i çoi ata. Që ma keni kthy me lek bosh? Unë nuk Olsi, i pas- çoi i çoi ato katër supla që pa misha i djali vlla. Tu peux le fumer, tu peux. Tu sais comment Tu le mets sur la cuillère, tu le brûles, puis. Comment il faut les Afghans Ulla, pago që ka të shpim ta o, ta, ta jo, ja. Po reali, po reali sa veta ka zhvilli. O Santa Cruz, o të shqipsha gruan mu në pirë. Të shqipsha... O të shqipsha motrën. E qa të përmban pragu. Është vë kapari, o Olsi, Ma prano. i dha i kapari për atë suflaqen o. Po çoe Flaur. E me Flaurent, me Flaurentin a flisni? Fute, fute, fute vëlla. Fute, se kam Futu një kapar. Flauren. O çuna, o gjigandër të më vdes si dër jeni respekt në avllaj. Ma Se ço të na një Flauren, humor, se na po të këta- bëj lojë. Nuk jam Ma ço këtu të futesh dritare. Të kam vlla, këta janë tipa për gëlbaza vlla. Unë s'merrem me Gëlbaza. gëlbaza gjinj. Unë po pi një tym, e S'ma ke çu o vlla, duhet ma çosh se m'del këtu mu E po të shif ma çosh. sharop, nuk merret vllai me këta, M'del në dritare. me këta me Ose skuter. ndoshta prit nga që jena në lojë, prit. Skuteraxhin vlla. Marrë loja ndoshta. Nga që jemi në lojë. Parce qu'il était en arabe, tu vois. J'ai prié. Am ke bo follow Flauren. O vlla, o, o djali, po ai që shilloi atë me për atë goditje që u bë aty në Ku bë goditje aty atje poshtë divanit? Vlla, që u bë pasha! atë goditje e madhe, qëlluan me thik. Ouais, bah vas-y. O vlla, pini bërë të kam vlla. vlla. Jo, jo, jo. Berberi kostarikan, opiniolle, e di kodi të kam vlla, më nuk të kote. Është zëmre vllai. Më kënaqi, më kënaqe të ushqesh, të fik një tek tani vlla, o diablo, vetëm në bar më keni mua, e kupton vlla, vetëm tip humoristiku në bar. Nuk bën vllai gabime në muhabetën në historira, e kupton. Pavarësisht se Olsi po bën muhabet sikur ka ardhur në ndecja në Rotterdam, Olsi i shive e motrën atë. Janë këto muhabete. Si ku po flisje me komando në Ekuadori, i doli buka në Bolivia, e kupton vllai ti. O syla, o Ore, gjigant, qa po bën zëmra? Po muhabetet private si flasin. Po mos i bëj muhabete tu, Olsi, qa janë këto muhabete? E kam vlla. U knaq ka unë. Erdhi. Po, erdhi. Dëgjoj dhe klevisti vlla. Laurent Ruçi. Qa gjolli? O pasha i E ke qa ndru qirë motrën. O, o pi pasha. O pasha i ke qirë nënën, o O vlla, vëlla. ore zëmra, qa po bën të keqa? Po, po. Na lo tu bë vllai. Hajde, hajde, qa bande, Flaurent. O Flaurent, hape kamerën. Ndalo hajde, se unë ti, buka jo. ti në krah tjetër harxhon dhe një 50.000 euro vetëm me femra të bëfsha. O Flaurent, hape Pjesi ta kamerën, hajde, bizderiani. unë buka jo. Nga Vlora. O vlla, mos e bëj atë gabim, o, të kam vlla. O ba, ba, po mos gjuaj më ti se lën nam ti. O vlla, mos gjani mo. Ba, I ka ne se jena për shef, o shef. barazim në Lushnja. Respekte I kse po na po na futet syla ne, po na gjuma i luan edhe pastaj Jo, me sylën jo vlla, se ka rënë në borxhe dhe syla, të kam vlla. Ka rënë në borxhe syla. E, a të besohet e ko morë më qafë të shkreti sa ko Jemi marrë. të tërë në alle, Ta ka vlla, marrë në të kam vlla. Zvicër e mora në qafë. O Olsi më ke, o Djali. Olsi më ke borxh 4 doreza, janë 10.000 euro, të kam vlla, i gjoj pastaj. E, Olsi. 18 luan. A të besohet I ke doreza, ke marrë doreza. Dy doreza ka marrë të ty vlla. Maj vlla, këtu Ja ka shit sharop, të di që i kam unë vlla. E visi bën kështu. Po vlla se kisha 58 58 euro, i humba kam dhe 12 euro më ka ngelur Olsi, një tren mund të Olto. Olto, e di vlla, e di po. O Gazmano. Kam bo marrëveshje me kaparin edhe më kanë thonë mos e vrit me, na jep lek që kanë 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 dhënë ata dhe. Po vlla, kaq kisha O, një la, tren qatë vlla. Figura, më i famshit ton veriut. Ku je më? Një tren o byra zer. Më kanë bllokuar. Një tren vlla. Po Ore, çuna ti hajde baba, me ti njëri s'ke- për herë dysh tani Se mytë. më vdes si ndër o vlla, nuk ka njeri që i gjuan si babaj, e qifë sharop vlla. Po stop e baba. Dhe me alle, Olsi, jo respekte, hajde i gjuaj kur në zunë. O vlla, qa respekte koke karit, qa janë këto muhabete, o vlla. Re, faleminderit Të vlla, kesh, o faleminderit. vlla i ty. O vlla im, se po gjuaj dhe kundër shokut, o vlla. O, Olsi ma bllokuan live-in e madh se po aja shumë bukur. O pinjoll, o gjigant, Po o vlla shumë im. bukur shumë se e po problem. Ky është pashaj nga Ti më Vlora. kupton në muhabet, vlla. Vlla im, jam pa lek, o vlla, e kupton, i gjojta Olsi se Pashaj nga Olsi, Vlora. i gjojta Olsi se Olsi ka semin, e kupton, futem me Olsi, ka blerë dhe syze Gucci, si Cartier, i ka marrë 200 euro më pak, të Do vlla ti mi qit me ty djel po të. Ora Klevis, po ç'pate ti e live, po ti po po Olsi, kështu e bukur. e, nuk e keni parë Olsin me shapka me gisht në mes të Barcelonës. Të ka, o vlla, shapka të me më vdes si ndër më hini, e, o vlla, ja shif sharop, ato, e, Ja, fini tjetër. plejnë, vlla. Të më vdes si ndër, më i miri. Që ka ndërë. Ore baba, ti do me na fut borxh tani, po kishe prit herë treshit paktën, me shok. Olsi Nuk i pres fare, unë nuk e kupton vllai. O çuna do ta marrim këtë lojë, si thoni? Olsi. Ë, Po pranon Ta se- marrim këtë lojë. Ta pranova pra follow, se na Jo, do çmendën. futem. Hajde 30 pikë. Futi njëri 30 pikë. Për herë tresh. Si qa, Ore baba, si qa ti je bën babajnë baba, krah o, tjetër. çuna, Mos ma lere babajnë, gjy mua. Babai gjua ti. Qa monstre. Olsi nuk ka pis Ua. O, të më O vdes si pasha, o ndër, ja, Flori, ja të shif zoti, sharop. ndihmojnë njëri pashajnë. re. O baba, rri mirë, rri mirë, o baba. Stop, Jepini për na zot. njëri krah pashajt. O Ore vlla, baba, nuk që ka ka pis pas ka kap motra. me gjujt me sot. Jepini na njëri krah më çuna. Shpërndani live se babai është Tërbu është gjujt babai sot, sot. Na fut borxh. O çuna, jepini dorë. re. O Florent, ku i ke ujqërit më? Allah që është kanë liria, Allah me zi bërë 2000 followers. Po kam bllokuar live-in ande. O çuna, hajde ta marrim këtë lojë, më qafsh. Babai është Ka ik edhe syla se kam tu sylën, ka ik. Olsi, po s'jam si puna Syla, jote. syla, syla po gjujti do gjujke të dy është. Jo, vllajde, nuk jam, nuk jam si puna jote unë. O, që vi gjua një kapele të kam vlla, qa... Më E shive kapele, në, si po do iko me Plevisi. këto muhabete, Si do më na Ple- bëj intriga, Olsi. E, si thot Plevisi, vjen Azari më gjuan një zëmër. O pashaj, o bablok, turit zoti vëlla. Po qa pashaj, më shive në, pashaj ka vajt, po pasha ore vlla. E, po më hahet bukë, o shok, po më hahet bukë. Pashaj, edhe pashaj po jahet buk, nuk është për të loj, vlla. Mara u Po më hahet i banane, vlla, i gjot, ha i gjot. e, po, më shput, po më hahet. Ta shova ka me dyqan këtu afër. Pashaj vajti për koce, ka vajt për koce pashaj, Olsi. Pashaj ka ardhë për qefën Jeta, për o, të do të vdes unë Po për ti ty, në krah tjetër, Ti në krah tjetër, bam, bum, bam. Po çfarë të bëj unë, po unë po bëj lojën më ta ashtu, jam këtej o zemra. I nxive pistoletat. Po pasha, jo vlla, ora të kesha, çfarë po bëj? Pas ka dyqane këtu e vlla, na iku. Pasha e njoh që në Rimini unë baba. Ti ma ke njoh Pashajn mu. Po e ora, ai është vlla jon. Është ai që është i Dan Bilzeriani. Ai që e bë jetën. Një nga më ka E ma me kur të mori atëherë te. Pastaj. E ma me kur, kur i ka atje që çoje videot në klub. Kam futur në ata intriga në një periudhë robshirat. O, Flore, Na sheria po, me po, Pashajn futën në ata intriga, po prap, nese, s'ka gjë. Ai kur s'u ka thonë i llaf për ty për zotin. Po e di vlla jote e kam fratello të më vdes sindër Pashaj. Llaf e tamam, qa bën, Për si shpirt jeni, të a jeni plakës mirë. kam vlla. Për shpirt të plakës me Pashajn, bile o vlla, mund të vë akoma na një Tironi të bot, na një të bot bluzë të gara Pashajt, na një kapele. Që Qa futi ata janë legjendare më të zemra. plakës. Ai Pashaj ka është limited vlla. edition. Ai çdo gjë Ka ka po ai limited vogël, o edition. bo. Hyp, hyp, O Pashaj. O zemra vllaj. O Pasha, o gjika. Dhe ne shoki jemi midis njëri tjetrit. S'ka rëndësi fitorja, si me unë, Zemra, me kam Olsin, me ardhur, babaj. kam ardhur në Suedia, kam vajtë të Pashaj, vlla. Të s'mora o. E ma Të me, plakës, e di pa, qoshe e mba mend, videot, e mba mend me gjatë po këto. Pashaj klub me police, kështu vi veshu si Bravo, ka police. qenë niveli 30 atëherë. Ka që ka pa hy hy sa TikTok Ai- ka pa se ai janë myll nga Ai- 25, 30, 27. Sa ai TikTok O Lelinjo, e di gangster. vlla jo do zemra, e di o zemra, qa. Lelinjo Tropojani. Nuk e hedh postën bukën e vjetër, o baba. Pashaj është Flori kur më rob shtëpie mu. Mu sa herë më ka hytë te live. Po, ora, Më ka fol, më ka udh në ekip. Po, kjo Po ora, ore si më ke borxh na 200 euro, ta kesh parasysh, ë. Po po. Ky babaj e ka herë 10. Po dhe mu valla, dhe mu s'më ke udh asnjëherë. Si, vamos. Uno, Kom pa, dos. Ols. Të kom pa udh ke tjerë, Dale, ke unë vamos, s'ke udh vamos. asnjëherë. Kjo. As te unë s'udhti. Që unë të kom mori loj me 10.000 piki. Opa. Me Bellin. Kujt i thu? Me mu e ke? Po, po, me ty, sa Aha. i iku ai tjetri. Unë dhe i ke zemrat e kam vllai. Vlla, ngelën të na dal tabela për bari që ti bëjmë. O vllai, ju jeni në Zvicër, unë jam në Spanjë, o vllai. Ai tjetri është, ju jeni në vene ku ka lek, unë jam ke vene Po, halle po, gjithë, o shok. ti je me Diesel, unë jam me Champion. O, ke ono. O, Big Boss. O, Big Boss. Hola, bëje çik hola ti. Hola, amigo. Hola. Come stai? Po, e thash, Do me e fik, o shok. Do me e Do me fik, ta mbyll live-in, do me eh? lera. do me po me vete, po normal se ikën Elena ty ti te lodra, thot, ej, du me nit me E, babën. hajde bëjmë këtë lojë, bëjmë këtë lojë edhe të rridhe shik se të ikim për Po, shtëpi. po, babaj se nga në iku në WhatsApp na u zhduk. Babaj është tu menu tani të çdesha unë që ja gjujta këtit ato. Ty s'ti ktheka po me vete. Ka thënë me vete, o baba, çdeshe. Te WhatsAppi me stil, e, mi kthe tre fish se... U Edison, okej. Sa të dal unë e bëj unë. Do ta bëj këtu apo ta bëj ke Olsan? Do ta bëj ke Olsan Zare që të kesh. O vlla, dëgjoj një sekond tu, Olsi, dëgjoj një minutë vllai, mund të gjuaj 20.000 euro tani për shpirt të plakës në TikTok, të vi më pidhi i bukur, po nuk të hodha 20.000 euro, të marr lojra, po lojra me dënim në ata që gjuajnë, ai gjuajtësit, e kupton vllai tënd? Po kush ku ka marrë në herë Mo 20.000 bëni euro? no, intriga, jo babaja ande, jo losha në byth, nga këto muhabete. Se i dëgjova e, se i dëgjova të tëra, vlla. Legjend, po pse se diu. Ti je në WhatsApp, po prap dëgjon. Të ka, vlla, Olsi. E, Olsi, mos bëj intriga, të më vdesin tërë. Ne të duam, nuk na ruhet kari se je Ols Nazari, ne të duam për Olsi, vlla jon, mos i ngatro këto muhabete Olsi. Do kesh, e, do të dal dhe unë kundër në TikTok, të më vdesin tërë, ë. Ti ke 500, unë kam 200 veta. Do të dalin kundër vlla. Di po shpalla. O shok, qa lek shmalli thoni ju, s'merrena me këto gjona, o pasha. Të më vdesi dër o basha, o gjigant. O vlla, nuk e di sa historira mund të tregoj, të tregoj me pashaj, po nuk i tregoj dot vlla. I kam me video në njerin shikoj vlla, për na ca, për na ca rixhinj që u bën xheloza se pashaj rinte me mua, ose ria unë me pashaj si doj kari juve, u bën na ca e vgjitër xheloza vlla, për shpirt të O, ke plakës. ono. Po bosi i vogël, o legjend, do të Ai do vdes të knoj vllai spanjisht. O Ai do më i bëhet miri. Spanjë. Ja shif sharo vlla, me pidrat më të bukura, me gocat më famoze, me pashaj Pashaj, 3000 po. euro nata vlla. Me më të famshme, ja shif sharo vlla. Unë Po o bën E xheloz si u pasaj, di kom thonë, dam Jo, u bën Pirgerian. xheloz, jo, u bën xheloz shumë Asi. shumë arixhi vlla. Sienta, sienta, Të më sienta. vdes si ndër pyet pashaj. Ja No, ja sienta shif është. sharo vlla. Espera, sienta, espera. O vlla, tre veta mbrapa në makinë, pashaj po i bënte Martina Smeraldi, më e famshma, më krye pornostari, po i merrte kari në gojë, Su, su, kupton, ul çuna nga ky, po rinë nga mbrapa. Të gjeni ishe Të ulë. kam- Espera, uno sienta, no sienta. O pasha, o gjigant, ke që vlla. O pinjoll, historira të kam vlla, i di pashaj. Zuar o baba. Eso, no Po sienta. dolën acari i gjinë, vlla, dolën Sienta, acari i sienta, na. gjinë, e kupton vllai. Olsi, Bele, toj vlla, se atyre, jena të bo- jena toj të bo atyre çuna gjycave të të tu, Olsi, me këto 100 pikë që O merr baba, ti. mos gjuj mos Të kam, o vlla, kam gjuaj 10.000 euro dhe ty dër, der më sot, dalë që ko gjatë sot të kam, vlla. Ka marrë tre doreza, ja i shif sharop të Olsi, tre doreza, e, kam hedhur 10.000 euro, vlla, vetëm të ty sot. Të më O, vdesi Lorenz, dër, peca, po nuk ke po marrë dhe, ti e, dorez. 1.000 euro duan aty, vlla. 1.000 O ti baba. O ti baba, je do fut borxhe ti mua. Pa jo dhi dhjetë për. Ai një po të kërkon. O gjanë ftot, keqe vlla jo ti. O gjanë ftot, e mban më në live-et e para Pashajin, kur ishim në Suedi, të kujtohet për shpirt të plakës, ë? Pasaj ka qenë O gjithmonë vlla, me ne. kam Ta në ca fillimi. video, kam në ca video që mund të të ronditet TikToku me pash me Pashajin O vlla. baba, kena ne O shok, vlla, a kena ne shok në Austri vllai. O vlla, nuk jemi në Austri këtu ose në Losha në Byth. Qa janë këto muhabete? Të kam vlla, jemi në Qa janë këto? Qa janë këto vlla? Qa ishte kjo? Jemi në Austri, ka ardhë një shoku jon. Iko vlla me këto muhabete me intriga. Të kam vlla, nuk i pranoj unë këto vlla. O pasha, o gjigant, o vlla im. Të më vdes Kemi një shok në Austri vllai. Është shumë i mirë. Olsi, më ke borë shumë lek vlla. Më më hajde të live im për shpirt të plakës të më gjuash kapele ose zëmra ose në ato këpucët 299 pikë që janë këpucë në Hallane. E, më më gjuajt më ato këpucët vlla. Të kam vlla. Këpucë me në Janë Hallane. këpucë të rënda. Ja i shif sharo vlla. O vlla, me pashaj, një, kemi vlla pashaj, për zotin. Besito je. Më ka Besito munguar papa. pashaj, vlla. Po. Kam në Besito ata papa, foto mos më nxjerr kisha, TikToku Besito, vlla. Muça. O bosi Muça, i Muça. vogël, o të E, vdes. Muça. Më mungon pashaj vlla. Një nga vëllezërit e mi vlla, të më vdes si ndër. Asnjë nuk ka fol keq për pashajn. Këta robshirat e zinj u bën xhelon, seria u me pashaj o ishin bashk, dilim në live. Py u shifsha motrat mu në pjesë. Të më Amin. ndat nga vlla im, motër Amin. shirat e mutit. Të më vdes si ndër gjaftot se unë jam i drejtë. Ti ke qenë si vlla me atë ti vajte tu nejt Po me atë. vlla, i ka na, i ka na Suedia vajta te Te pashaj, te- direkt. Te pashaj për shpirt të plakës, o vlla. Po pse se maj menun, merr Të se më mund vdes si telefon ndër, o. bashkë me atë. Pa, o vlla, pa interes. Se do dal, do dal me ca video, do t'i shi rob mu në pjesë. Të më vdes si ndër, vlla. Ja shif sharob. Edhe është bobe, edhe është bobe djalë. O gjaftot, gjë vllaj. Në periudhën që kam dhijur me pashajn, ka vdekur dhe një gocë. Vdiq një gocë në overdozë edhe u odh në treni. U hodh në tren, kur kaloi treni e shtypi treni. Ishte në overdose, e di pashaj. Mos qesh o Karagjoz, e ra me të keq. Mos qesh o Karagjoz. Unë jam shqiptar. Unë kur gjoj vdekje bëhet qefi. E di pashaj për shpirt të plakës. Ma bëj Allah. Ishalla, E di pashaj, ishalla për shpirti zotin e madh. Më ka çuar pashaj, o pasha, fol veto, të kam vllazë. Ishalla i shko shpirti xhenet. O vlla, mos qesh, o vlla, ti qesh se qa thua tani, i shkov shpirtin në xhenet, ti qeshe, o vlla, talle kari, qa për kot muhabete tani ti, o vlla. Nuk Ta ajo qesh, ka o vlla. vdekur, e kupton, ti u talle, vlla. Po vlla, shpirti xhenet o vlla. Et puis tu payes au moins, puis O un vlla, mos bëj, o Olsi, mos bëj më në ato gabime, vlla. mec. Il y a des gens que, là-bas, coup, Se do prishe shoqëria jonë, vlla. Do e grisni kartolinën bashkë. Do e grisim kartolinën. Do ta grisim foton për gjithë. Nuk kemi më shok. Të kam, vllaj. Jemi allu, jemi allu. il y a 900 O vlla, do nxjerr aca video sot se më erdhi pashaj në live për shtëpi të plakës. Do nxjerr aca video se ma dha okay pashaj nuk më ruhet kari. Na, o, Do o, nxjerr o, aca est, video. est, papa, est. O vlla. Lënat, ka vllai, kam aty akoma në sirtar. Nuk është hapur ai se gjaftoti e ditë më vdes si të. Për i ka zotin e pa madh. I ka pa gjaftoti vlla. Mua mi ke mu mi qosh atëherë në privat për Por ditë. zotin e e ban mend, e ban mend fratelo. Më rom si se me mu për ditë atëherë. Edhe kur ishe me pashajn mershe. Në aca e vgjitër e bëni një intrigë vlla, pa unë pashajn e kam vlla. E më vdes si të për shpirt të plakës. Edhe e, Ça fait les deux aller après. Po, gjakto. Qu'on connaît ici. për shpirt të plakës të thua është të vërtetën ka dashur më shumë ty se sa mua vlla. Më thoshte mua futen qaftoti. E ba më, Ma, të ma ke thënë dhe vetë, ty për do fort zotin e ty ke ta ka thënë. thënë ballë për ballë. Ballë për Ty do ballë. fort ty ke thënë. Unë e kam E di shok, ti, po vlla. ty do fort ty ke thënë. Ka Ka më qenë. vdes inter me pashaj vlla, nuk e di vlla. U bën në aca intriga robshire, kohë. Vlla, po ai Pa asnjëherë lidhje. s'ka ul, mu më ka pyet Për zotin, qa o bon. vlla, ta kam thënë vetë. Pa, pa, pa. Ta kam thënë, ta kam thënë live, ballë për ballë, e di ti. Ai ta mbroj, më thoshte mua, në çdo situata. Ai ta mbroj. Ore kupton? papa. Po papa, si ku jam unë, o vlla? Olej, Ku shty karot? Olsi të hau karot se janë 3 kile të bardhë Boliviane ti e di e, kupton vllai dën. Ti kot bën aty bam bum. O syla, i kam vlla. Isha të vdek tani. Ko si Ti bën ke Olsi, unë, ka marrë 3 kile të bardhë. I Me, mori, la, sa i me erdhën. lambon e kartonit që boni stresi atëherë. Sa i erdhën të lambon më e vdesin kartonit. dër. Për zotin. E, ika unë vllai se ku fut borxhe shumë ky papa. Olsi më ke 10.000 euro.